Në kuadër të ditës botërore të tokës, vullnetar të pastër dhe naturalist në bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës, zyrën Bashki për Europën, zonat e mbrojtura dhe njësor organizatash, nërmorën aksionin për pastrimin e liçenit të Shkodrës dhe brigjeve për rreth. Me qënë se dje ishte dita botërore e tokës, në kuadër të saj dite mjedisore, ne bashkë me grupin vullnetarët për atë dhejtë pastër, ndërmorëm me këtë iniciativë për të pastruar liçenin e Shkodrës. Pastrimi ishte një domosdoshmëri për fillimin një sezoni të mbarë turistik, aty ku fillon gjithçka. Por ky aktivitet nuk është thjesht një aktivitet pastrimi, por edhe një mesazh për të ndërgjegjësuar publikun mbarë që ta mbajmë mjedisin tonë përbashkët sa më të pastër dhe të kontribuojmë çdo ditë. Kjo nisëm ishte iniciativet të ndjerit të ndotës Qulaj, por që sot po vijohet nga të rinë vullnetar. Vjetë e kemi nisë në Koman me të ndjerin ndotës Mulaj dhe shumë mishtan të ardhur nga pjesë Dardanis, nga Peja, Prishtina, Feriza, gjithë qytetet e Kosovës. Dhe si vjetë jemi po prapë në të njëtin muaj pikrish në Shkodrë. Mesajji jonë është për qytetarët e Shkodrës njerë në ratë parë që kur ecin për gjatë lumit, për gjatë liçenit, për gjatë qytetit, mos të hedhin mbeturina, pastaj shkon për pushtetin lokal i cili duhet bëhet më serioz dhe ta marrë seriozisht. Nën kryetari i Bashkisë së Shkodrës, Ardi Çylybyli, prezent në këtë nisëm, shpreh gatishmërinë e Bashkisë së Shkodrës për të bërë më shumë për pastrimin e siteve turistike. Për Bashkinë Shkodrë ka rëndësi të madhe pastrimi i Shirokës. Shiroka është një zonë turistike jo vetëm më e bukur e Shqipërisë, por edhe në Ballkan, kështu që ne për prioritetin e bashkisë është mirëmbajtja dhe pastërtia në këtë zonë. Ju falenderoj për zemërsisht gjithë që keni marrë pjesë në këtë aktivitet, veçanërisht miqtë tanë nga Kosova. Më shumë se 200 vullnetar janë bërë pjesë e këtij aksioni, ndërkohë që është pastruar e gjithë via liçenore përgjatë zonës së Shirokës, nga ura e Bunës deri në Zogaj.